Teura, teura. Kapel brücke. Në urën e lasht, kjo ura ka nja 400 vjetë që është bërë, nuk lejohet në asnjë mënyrë të luash muzik brënda urës. Nuk fare kërë që që fare nuk lejohet. Por, unë kanë luajtur sot muzik jashtë urës, e lek zbëra. Kështu që Halli, jo vetë, Halli, më detyron të luaj muzik brënda në urë. Shpresoj të mos vi njeri, vinoj polit, na fusnoj gjobë, se gjobë ato nuk janë 500 lek, e 1000 lek, e 2000 lek. Po të futem brënda, derzi. Kështu që po e provoj një herë, shpejt e shpejt, po më zun, një 200 që ashtë ajo, ja 200 euro është gjobë, asë shumë. Po së më zun, asë e bëjnoj para. Shohëm majtas, shohëm djas. Po më zun, ju e kini fajnë, ta dish. Po së patë episod nesër, më kanë zënë, më kanë futë në burkë. Sa bën ja 2, 3, 4, 5 video. Kaq. Sa më lën 3 gjysmë. 3 frënga e gjysmë. Ç'to bëjmë me 3 frënga e gjysmë?